Ndërtimi i autostradës Leva në Vlorë, e cila kalon përmes tokave të banorëve të zonës së Mifolit në njësinë administrative të Novoselës, i përballë këta banorë me vështirësi për të kaluar në tokat e tyre. Në kushtet kur nuk kanë një zgjidhje, ata detyrohen të kalojnë në tubat kullues të autostradës, të cilat mund t'i përdorin vetëm në kohë të thatë. Në mungesë të një rrugë kalimi, këta fermerë kanë luks të përdorin makineritë bujqësore dhe vazhdojnë të punojnë ende me vegla primitive. S'ka zgjidhje më, më kuptoni? S'ka rrugë tjetër për të kaluar, zotëri? Kemi rrugë, hare. Nuk kemi rrugë. Ku kaloni? Ja këtu ja. Kam 10-15 këta rrugë me karrodore. Këtu, ja këtu ja. E pastroni vetë? Po kam vëshin ti mëte, nuk ka sa më kalojle. Po të vëdhen levon, o të vëdhen dhe akërnijat i dhe pëmbat. Në në shmëre, në. I po të ashin nuk kam rrugë të vete në baqë. Ja, aty do kalojnë, do qoj plete u vindë, do kalojnë me karrodore, aty do kalojnë. Nuk ka rrugë tjetër. Nuk ka rrugë, hajtë se të ashtu, nguron të i thosë zetorisit për të i thëmë, për të punua. Punoj me lopatë, me kasëm, qa dhe më, ja. Përveç kësaj, tokat të këtyre banorve mosë shumë t'i rezikojnë edhe nga përmbytje, kjo jo vetëm nga vërshimi i vjosës, por edhe nga shirat, pasi nuk funksionojnë kanalet kulluese, veçanërisht ato buz autostradës. Kur bje shirat dhe shiu më i parë që bëhet, ngrihet shumë niveli. Nuk ka tregje dhe autostradës nuk ia kujtuar asnjëherë të pastrojë kanalin. Edhe të vaditë gjatë bërë dhe gjatë dimrit për përmbytjet. Shikoj rrugën. Hajde se kthesh ja fshatit, po bëna fshatit nuk kalon dot. Unë era me çizme që të vetet që edhe tek baçha që kam aty një copash. Fermerët e kësaj zone ankohen se u kanë munguar edhe subvencionet gjatë kohës së pandemisë dhe bllokimit të vendit në mars dhe prill, çka i ka rënduar akoma më shumë nga ana financiare.